janë për sepse ne jemi më pasë. Janë për falem blet, po nuk që i frikshëm Italia, Spanja dhe Kroacia, kush do jetë frikshëm? Ideja po ka lumë të grupe, atëherë kemi... jo jemi për finale. Për të marrë finale. Jemi për finale pastaj. Po ka lumë të grupe. Jo, asnjë gjë nuk ka të pamundur futboll sepse më fal. Jo, lutem. Botror nuk e llogaritë njerëj kush ishte Maroku. Më falë po Greqia 2004-ës, dhe më saj pas taj. Sa është parë nga pionë Europe, e mundëm ne 2-0. Në këto botërorë dhe Europian, ka gjithë mund një skuadrë që bën dalimin, që mund t'je skuadrë modesta po e vogër. Surprizën. Surprizën. Ne i plasëm dhe urojmë, ne i plasëm të kushtë. Te vit jemi ne, kjo është parë shikimi. Dhe që të tojnë? Dhe juve, ju jeni trajnerë në Maqedoninë e Veriut, mos haroni, Maqedoninë e Veriut e mundi Italinë, edhe eliminoj nga botërori, sa ju eliminoj. Ja, mundi dy herë, dhe mundi vetëm ja, mundi dy herë. Po pra, mundi dy herë. O shumë afër nesh, jemi fqinjë. Jemi surpriza ne. Shpresojmë. Dhe? Po ta marrësh nga emrat, sigurisht Italia, Spanja, Greqia. Unë, Kroacia. Më falë, Kroacia. Do doja shumë faktisht e Greqia. Sa mirë do ishte. Do doja shumë të ishte Greqia. Emrat janë të mëdhenjë për futbolin europian, pa diskutim. Por që futboli është i pa parashikushëm edhe unë besoj që më të evër ne kemi shansin me këto ekipet e mdhaja, se sa me ekipet e vogla. Kështu që besoj shumë... Unë e shoh që Italisë ne do t'i bëjmë një rezistencë shumë të mirë. Nuk e di, e shoh që do t'i bëjmë një rezistencë shumë të mirë, sulmi nuk e kanë të shkëllqyër, ne kemi mbrojtjen gjithë italianë, në sensin gjithë Serie A, unë e shofë që me Italinë e o t'i bëjmë për shumë një rezistencë shumë përmi. Italia nuk do t'a ketë letë. Nuk do t'a ketë letë. Dhe duhet sulmojë. Duhet sulmojë, se duhet aftoja të ndeshë. Po pa tjetë. Ne jemi target i kërësori të rekimeve të maja. Po, ashtu jemi. E sakte. Jemi, ta shqitë duhet t'a parë, jemi target i kërësori. Me Kroacinë është që Balkane, aty nuk e parë shkotot. Edhe Kroacia nuk është majo Kroacia e botërorit, ka bërë, ka shumë cilësi. Pa diskutim, por që kanë ndryshime. E pohojnë gjitha mediat e rajonit, pak në flasë për ishë Jugoslavinë, se gjithë më bëhet krasimi Serbia-Kroacia, se është edhe rivaliteti sportiv. Edhe aty kanë dalë dhe kartë. Edhe duhet kjo që Serbia gjithë më ka cilësi, po Kroacia gjithë më delë më mirë. Në futbol flasë. Sepse ka më grupë. Po flasë në basketbol. Ka më grupë. Ka më shumë nacionalizm. Në shumë ekipi më nacionalisti. E drejtë. Shumë i fort në të kratë. E pra për herë të parë, pas shumë videsh, temi patriotizmi apo nacionalizmi pozitiv nuk na mungon as ne kësaj radhe. Kësaj radhe Shqipëria futet edhe me një dinjitet tjetër edhe të vetin, jo thjesht kombëtares, kombëtare pa diskutim. Kjo sa mund ndikoj, Ledio, sepse ti ke provu luash në fazat kjo do ndikoj vetëm stadion. Ditët më të erta të Shqipërisë edhe të futbollit shqiptar. Kur s'kishim putë. Tamam, kur s'kishim putë. Unë besoj që stadiumet do jenë plot me shqiptar dhe kjo është një plus i madh, sepse ne dikur nuk ishim asnjë tifoz në stadium Gulunë, por që e pam edhe në 16-ën, po besoj këtë radhë do jetë shumë më tepër dhe shumë e zjartë tifozeria jonë.